Kaq, mu përmirësu në qasje. Okej, do reflektoj, faleminderit. Larushe. Atëherë, për mu, guzhina, jo, absolutisht, guzhina për mu, unë e kam provu vetë, nuk më ka pëlqy si rol, do me thënë të rri të gatuj unë për tjerë. E kupto? Po Unë besoj që njeriu të gatuje për veten e Me vet, rotacion me tre edhe katër pjatat vetë t'i që laj. jeni. Një aleancë i gatu Ore, aleancë. unë mund ta bëj për qef me dikën. E kupto? A ka mundësi nesër propozoj që një aleancë mi gatu aleancë tjetër? Po, mos ka probleme. Okej, po. Personale. Ne kuadër të lojës personale s'kena ne gatojmë, s'e kam problem fare me kënaqësi. Ishte në formë batute nuk. Po e bëjmë. Po. Edhe na ka gatu ne. Nuk mohohet na ka gatu për dje na boni atë Jo, falënderoj thash tonve në veçanti ju përmenda edhe me emra se sa ju kam thirrë keni lojë ne këtu lojë të luajmë, po. Unë thash atë që mendoj për pjesën e Për ushqimin, kuzhinës edhe për ushqimin po mendojmë diçka ndryshe edhe t'ua propozojmë. Nëse ju ka pëlqyer te buka, unë s'kam pikë diskutimi, nesër çohem mëngjes ju ja bëj drekën, darkën, ç'a doni. Po unë vetëm për pjesën e tualetit, sugjerimi im është lej goca më shumë, lej rotacion. Nëse ngeli ta blihet gjuhë, Se është vendi i rëndë, se është vendi që është më rrëmuj 24/7. Se është Jemi një propozim ju që e njihni e ta realizojmë, se s'ka ndonjë gjatë madhe. Tualetin. Sa morëm me në nikush Propozimi është duhet me lënë dy leckat e lavamanit. U la dhëm.